sekret nuk është sekret. Po unë për tregoj që tash episodit nuk është sekret. Po e bën publike. Po. Problemi është, unë kom folë shpesh për intervista që këngë duhet me qenë sa ma burimore edhe me pas tekst me kuptim. Këngë që i kap gjithkush dhe vesht e njerëzve dhe i jetë një, e jale një mbres në talmen ose e kujton në diçka, ose gjithmonë tekst është një loj porosi ose një loj, në kuptim shpesh mujna prej një tekstit këngës mirë me bëhe dhe film edhe roman edhe dram edhe qatë dush, kur është teksti mirë. Ma më nëra që krejt baza kryesore, po thëmë, jo krejt, po baza ma e modhe, ose pjesa ma e që është për me pas sukses një kongë është teksti. Në përmbajtja një tekstit, me pas një përmbajtja, dhe më thëmë, pa sharje, pa fyrje, pa përshkrimet trupave të femrave, pa... A po dhe, me kohë një farë, popullin është ritme muzikë folklorike, edhe aty gjemë, përshamon, tekste shumë të mira. Edhe më qatë frimë që në rritë, unë si fisnik, na vitet të leta, unë e konë vazhdu me mojtë atë filozofinë e muzikës tonë të Kosovës. Bile me vlonë shpesh të bo, a i gare, thujmë këtë stilin tonë fisnikë, edhe triksat e agenteci, është një pop rock kosovar, ose pop kosovar, që ne thujmë pop kosë shkurtë, në në gjitë një jamën. Edhe kom shku gjithmonë, kur të komponimet, kom pas kujdes si me rujtë ose me kona i folklori jonë mrena muzikës tonë, edhe pësa është arktuse edhe krejtë, mu rujtë ajo konga qytetare e mirë edhe konga e letë, edhe tekstë është baza, kjo që të ato përmendej, që kjo është sekreti, kush të dinë. A që nuk do me ndëgju sot përmendej konga ndryshme. Unë mendej që është një sekret tjetër. Cila? Unë e mendoj që është edhe një gjatë tjetër rëndësishme, mënyra e funksionimit të katër shësiuj edhe komponimet që shikeni, një bitë gjitha shëqria, më parë, mandeje dhe kolegialiteti, mirë kuptimin, situata, informa ndryshme, se sot dhe asaj vite është shtirë me mbajt një grupë për një vetë gjallë, lere mo sajë vite. Po qërë, na përshamu, kur kemë diska mas skenës, shkojna me një vëmë rehë më mirë, edhe me sa në na dolem i fshinë ato varë të këtë dhe dolem kënë. Kush po është me e zemësëm të ke pjesë? Po është cilëm kush mujna se nolem dritën, atë? Së dhejtë kësh, a? Dhejtë që po bërë. Mësë mujtë mu. Edhe kur të shfri hum të një dolem kënë, që të relaksuam. Këtë me qivita, no.